Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullah, të ndëruar shikues të audionurit, ju lajmërohemi për emisionin e radhës pyetje përgjigje, ku do të trajtojmë disa nga pyetjet që na kanë arritur. Sot për herë të parë në këtë emision është Hoxha Bekir Halimi, si ti urojmë mirësorën e Hoxhmi së vjen. Mirësoj, gjetëm, falënderojmë Allahun e madhërisëm i cili e ka hapë këtë dritare për ndjekësit e audionurit dhe emisioneve që mbahen. Normalisht ndjekja e emisioneve pastaj shkakton edhe interesim edhe pyetje. Në vesio xhallar na është shtu përgjegjësia sepse është lehtësu komunikimi. Tash komunikimi masiv e ka bërë që njerëzit zakonisht ato që brenga që i kanë ti parashën si pyetje, edhe pse her pas here kalon, domethënë edhe kufit, më kujtohet para 2 ose 3 netëve, ndumë të gjysëm njëri po më parashën pyetje dhe hoç tash edhe unë thash po du me të vetë diçka, thash, erin sa osati. E kjo lehtësia e komunikimit edhe që do thot është në përgjithësi është e dobishme, po shumë herë po dinë edhe më keq përdorën kuptimin, që domodin mos me pa njerëzit orarin kur parashojnë pyetje dhe kur pyesin edhe çka pyesin. Pastaj ka edhe ajo forma tjetër që nisi edhe lip detale, pa gjithashtu pa disa ditë vendjoni ja përgjigje lip alo shërim alo shërim thoj. Ka dalë me burat, nëse kjo punë, se do në qashtë hollë, ajde rrim ulmi, bëjmë mabet, se funi fundit në kjo është, nëse do me kuptu mirë, përse do të mesin mangësira, do mund në këtë komunikimi në përmes rjetjeve sociale. Si të qoftë, është udhëzim kuranor, që njëzit kur nuk din me pytë, se thotë Allah në kuran, fesa e luhële dhikin, këndu më latare, mund pytë një ditat kur nuk dini. Dhe hoxhëllarët e kanë për obligim, mu dhanë përgjigje njerëzve, me fakte dhe argumente. Që përgjigjet janë domethënë e dobishme në aspektin akademik, po edhe e dobishme në aspektin praktik. Dhe kjo është shumë me rëndësi për atë që përgjigjet pyetjeve, të ketë parasysh, të ketë mbështetje në fakte dhe argumente fetare, por edhe informata të bollshme mbi realitetin e personit që pyet, sidomos për pyetje aktuale, për të qenë përgjigje praktike për të, domethënë që të mund zbatohet. Nëse jepni përgjigje e cila është e pasbatueshme në rrethana ku ai gjinë, domoti se keni mua atë, faktikisht çka ke vështirësuar, ke kriju një lloj krize domethënë intelektuale të ajë kuptimin mes asaj që duhet ta bën edhe asaj që s'mund ta bën. Edhe kjo do të thotë nuk është lehtësi, por është ngarkesë dhe padyshim është jashtë urtësisë së shariatit, së shariatit islam përgjithësi, të gjitha urnat e veta ndërsa i ka të urta. Do të edhe do të janë të zbatueshme realisht një dhe konform këtyre rregullave me që domodin edhe përgjigje hoxhallarëve për të dhënë domodin përgjigje të sakta fetarisht, akademikisht dhe të urta realisht ose praktikisht. Ka edhe një lloj xhamati që çdo pyetje, një pyetje që e ka, ja u parashton 3 katërve. Po. Ndoshta edhe edhe këm ka ndodhur, bilim frik më njëri më tha, dhe unë kam pyetur hoxhallarë tjerë, po duam i marr tha 3-4 hoxhallarë opinion pastaj më vendos vet. Kjo normalisht e kemi shohur na shumë herë. Vlerësimi i mendimit të hoxhallarëve në gjuhën e jurisprudencës islame quhet tërgjih. Është do të thonë një lloj veprimi i cili veprimi e bën mujtehidët, qoftë mujtehid domethënë absolut ose mujtehid domethënë në meselet të caktuara, në çështjet e caktuara. Dhe shpesh e ijtihadi, kjo që domon një xhamatit nuk i takon ai të merr katër opinione dhe pastaj ta zgjedh më të saktin sipas vlerësimeve të veta, sepse ai nuk ka mekanizëm për ta vlerësuar cili është mendimi më i saktë. Po detyra e xhamatit vetë të zgjedh hoxhën A, sikur se ka zgjedh mjekun A, sikur se ka zgjedh domethën mjeshtrin A, sikur se ka zgjedh domethën një jetë faktikisht kryesor tek i cili referohet, ashtu edhe hoxhën A dhe petit në normalisht me kriteren dy kritere kryesore është këtë dituri të saktë dhe të këtë devotshmëri të dukshme, edhe atë e zgjedh si hoxh A, edhe nuk prish punë pas ai të merr kulturën e përgjithshme për xhallarëve të tjerë. Ama çështjet që i ka diskutabil ose debatuese ose problematike i referohet hoxhës am që e njeh për afërmi, e din diturinë e tij dhe din devotshmërinë e tij, pastaj mbetet deturia e hoxhës vet, që ai ta ulumton dhe të sjell mendimin sipas atij që është më sakt për këtë xhamat, dhe kjo domthon këtë formë duhet trajtohet, jo që ai shkon vet domthon të merr opinione pastaj sipas takatit vet ta zgjedh mendimin më sakt, domthon kjo normalisht është e gabuar. Po kjo ka një arsye të si me dashtë me arsjetu vetën, dhe të ta gjenjë fetfon që... Po, jo, se jo që dhehere kjo bëhet për të gjithë fetfon më të letë, ka njerë bëhet edhe më të rëndë, shumë kjo anë e pare për gjithë është për këtë.
E kur flasim për kësi lloj kategorie tjetër, tash njerëzve që dojnë më të lehtë ta marrin ose më të përshtatshëm për veten, atë këtu kemi të bëjmë vetë për zëti me epsh, me pasion, i cili është i rrezikshëm për të, se për shkakun do të për një meselë të vogël, e zgjedh mendimin që për shkak të epshit vetë për nesër ka mundësi dhe me evolu ky lloj dëshire e tij, ky lloj pasioni i tij që nesër marr në nivel edhe në çështje delikate ose çështje vendimtare, ai më shku me zgjedh mendimin që i kënaqet epshit, që i pajtohet me të epshit vetë, atë automatikisht as pak nuk ka mbështetjen në fakte në argumente, dhe kjo do të jetë rrezikshme për fenë e tij pastaj. Edhe ju jeni kon pjesën e këtij skandali njëherë që një pyetje kish bë aty dhe pyetje ti tërhoza do të mendim e ndjek domethënë. Shpesh e nga ka ndodhë neve, o gjallarve kjo punë, dhe më dhënë, kër njëzit i marrin një opinion prej meje, një opinion për gjithës tjetër, pasaj të ashtu me rritë sociale, me to paint shopët, ose screen, dhe më thonë, i bëjnë kopja dhe i qesin si kur të dy mendimet kundur, dhe më thonë. Kjo shpesh në ndodhë, po atë nuk e kuptoj një sens, sepse o gjallarve nuk e kanë obligim të kënë një mendim të gjitha qështjet. Si të mos qështjet jurisprudencës. Se si lihojsh, e ka obligim të shpreh atë që ai është bindë se është e saktë. E para dhe dyta, do të thotë, shpesh herë dallimi ndodh për shkak formës së parashtrimit të pyetjes. Dhe kështu që nga përvoja unë kam kuptuar dhe i këshilloj edhe xhallarët e ri që përgjigjet e tyre zakonisht janë në formulimin. Nëse pyetja është kështu si thua ti, atë përgjigja është kjo. Pse? Se zakonisht pyetja që parashtrohet është kështu si ndryshe nga realiteti. E ka marrë një realitet, caktuar, po mënyrën se si e parashton pyetjen për atë realitet e modifikon. Për shembull, bën ose më rigoros ose më të butë. Edhe ti përgjigjesh i përgjigjet konform pyetjes, jo konform realitetit, se ti nuk e din realitetin. Por kjo këtë rast me stëllë realitet është pyetja. Ky njeriu që parashton pyetjen. Dhe ai e formulon pyetjen në përputhje me dëshirat e veta. Edhe tash ti nuk e di çka fshem mbrapa. Edhe përgjigjesh në konform dhe mëllon formulimit të pyetjes. Dhe sa e përgjigje jote është keq përdorë për interesit dhe mëllon. Kur fillon të ashtime e hullumtu se vinë edhe i dytit të pyetit, të rritë, ki dhonë përgjigje filanit. Kjo kështu është rati, themi, une, a më ka pyetë ndryshe. Edhe ndaj kam konstatu se dhe mëllon përgjigje tona zakonisht për fenomene që nuk i prekim, janë vendet ku janë lakë nesh, themi, nëse pyetja është ashtu si thua ti, për realitetin e caktuar, përgjigja është kjo. Që gjëja që lëviz, do më dhonë, realitetin nga pyetja jote, atë në përgjigja, ndryshon normalisht, sepse kemi të bëjmë realitet tjetër. Këthejme pra pyetjeve që të ne kanë dërguar shikues të këti emisionit pyetje përgjigje, i cili emision transmitohet dhe jepet në kanalin zyrtar të audionurit, youtube.com/audionur. Pyetja por thotë, pse shë ëndrat e këqija? Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, kur flet për ëndrat, i ndon tre kategori. Thot, andrat që të vinë nga i mëshirëshmi, nga Allahu Gjelal, andrat mira, inkurajime, përgëzime, andrat e këqia që të vinë si nga smimi i shejtanit, dhe andrat, kategoria e tretë, i thuhet të hadithu nefs, ose deja vu që e qujnë, në më dhonë, gjuhën e lirë, ose përjetimet e ditës i shef në formë të caktume, ose dëshirat e ditës i shef në formë të caktume gjatë natës, gjatë gjumit. Kjo është domandarja, vinë si produkt i ngacimeve të shejtanit. Ka dhe një element tjetër, ëndrat e këqija nga përvoja, vërtetohet se njerëzit që janë të sulmuar nga e gjinet, apo nga magjit, njëra prej formave të vuajtjes që përjeton i prekur, i prej magjis, apo prej gjinve, është edhe të shë ëndrat e këqija, shqetësime, gjithë në ankthe. Edhe kjo është, do më thonë, shkoq. Pra shkak, pejgamberi sallallahu alaihi wasallam mëson neve që kur të bim në shtrat, fillimisht ta do të rregullojmë shtratin, do mund ta mos ketë ushqime, mos ketë gjëra, do më thonë, mos ketë diçka që mund ta dëmton. E dyta, të bim me abdes. Të kemi marrë abdes. E treta, kur shtrimin gjum të këndojmë ihlasin, felekun edhe nasin, të i frim duart tonë dhe të i pështim palang edhe të fërkojmë trupin tonë, që është mbrojtje nga sulmet e gjinëve. Të këndojmë, do më thonë, ajeti kursin, të këndojmë lutjet e caktuara që janë kur bim gjëmë edhe të bim flejmë pasaj. Se përveç energjisë pozitive, me thonë asaj fushës elektromagnetike imanore, kushtimisht thamë elektromagnetike, imanore që mund të i madhurim me tyja, me abdesje, me namazet tyja, me dhikrin, me Kur'anin, e shtonë edhe këtë veprime, pasaj kur bie gjëmë,
është mbrojtje për ty dhe normalisht mbron edhe prej ëndrave të këqija. Pastaj ajo ndihmon edhe në zgjimin në sabah, që është një nga problemeve që ka një pjesë e madhe rinis, se kur të biesh me abdes edhe me dhikr, e ke pasë shumë lehtë të zgjohesh në mëngjes, edhe domethënë të marrësh të përmendesh Allahun, të marrësh abdes dhe të falësh sabahun, siç ka në hadith pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, pastaj zgjohet do thotë ose gdhin shpirt mirë dhe aktiv me elan, me energji. Edhe kjo është interesant, për shembull rënja në gjumë me abdes dhe me dhikr është sot për shembull thotë mjekësia që njerëzit kur bin gjumë mas paku një orë para se me rënë gjumë duhet të shkyqen prej ekraneve elektronike. Qoftë ajo smartphone, qoftë ajo iPad, tablet, qoftë ajo televizor, qoftë ajo PC ekran, domethënë. E ky veprim faktikisht ta mundson një gjë të tillë. Me abdes, fal namaznate, fal vitrin për shembull, apo edhe shpirtin gjumë domon tamam, edhe si që kesh psika jote është e qetë, dhikrit qetson shpirtnesht, edhe gjumin e bën më të mirë pasi. Mendoj kjo është ajo që e di unë se pse njeriu domon shef ëndra të këqija, ose janë ngacmime për shejtan, ose janë domon ngacmime nga magjia apo e gjindet, dhe ai nëse don ti largon këto duhet ta rregullon mënyrën e rramjes gjumë dhe pastaj me lejen Allahut i kalon këto ëndra të këqija dhe fillon të bën gjumë të lehtë. Se kjo përdorimi i teknologjisë është për pak problem saqë edhe prizmat e rrymës i kemi afër shtratës. Po jo, ajo në mënyrë karikaturale u tregu, domethënë përpara nëse me çdo respekt kafshë i ke lidh plitarit, tash na po lidhim me vet për prizat elektrike në prodhomat tona me telefonat e mençur që harxhojnë rrymën, domethënë ja zakonisht shumë të e përdor në më shumë. Pyetja tjetër thotë, cilët adhurime i lejohet femrës me menstruacion? Përmendja Allahut, meditimi mbi madhrinë e Allahut, vizita e farefisit, dhënia e sadakas. Do thotë sepse shikoni, kjo pyetje vjen rezultat i mungesës perceptimit të plot adhurimeve. Sepse zakonisht në adhurim kujtohet namazi, agjërimi, leximi i Kuranit. E nëse këto unë s'mund t'i bëj, por zakonisht femra që është në menstruacionin ka ndaluar të bën për kësaj. Atë çka të bëj unë? Shikoni, ka një gamë të madhe të veprave të mira që të bëhen, sepse adhurim çka është, thotë Ibn Taymija rahimullahu taala, çdo vepër, fjalë apo vepër, çdo gjë që e bën njeriu, fjalë apo vepër, e mbrëmshme e zemrës apo e jashtme gjymtyrëve, të cilën e don Allahu, dhe është i kënaqur me të është adhurim. Gjëse që e bën ti, kështu që vizita e farefisit, bamirësia ndaj prindërve, kujdesi për fëmijët, gruaja që është e martuar, kujdesi për burrin, rregullimi i gjellës, pastrimi i shtëpisë, vizita e farefisit, dhënia sadakas, udhëzimi njerëzve në gjëra të mira, apo thon lutja për njerëzit, këto janë adhurime, këto motivon. Kështu që ato që mund t'i bëni janë shumë më shumë se ato që i ka ndaluar, sepse në argument në hadith është ndaluar konkretisht namazi dhe agjërimi. Te Kurani ka domethënë debat te ulemava, a ban të lexon Kur'an për mensh, a ban të prek musafin, është diskutim i madh te ulemat. Mirë po, kiti një numër të madhë dhe dhurime tjetër që mund t'i banë edhe është shumë më rëndësi sepse vërejet edhe praktikisht se femra kur është ciklin dhe më dhonë ka një shqesim edhe psikofizik. Ka një qregullim psikofizik. Andaj, ka nevoj për veprat mirat që të bëjnë një stabilitet të ajo, adin që mbetet të vazhdojnë në të vazhdojnë e të qenurit pozitiv dhe konstruktiv në jetë, e mos lejon që përshon zakonisht kur ata ato nervozohen, kësi rrotë, po edhe do të kuptoni se jemi këtë situatë. Themi, jo, pse me të kuptu, se ti s'ki nevoj, ti do më dhonë me pranue si fakt krym, do të këtë shregullim psikofizik, do më për rëthonat fizike, se ti mund është me kompenzue, me këto veprat mira, edhe të regohesh për si njeri konstruktiv edhe pozitiv, edhe vazhdojsh të trajtohesh, do më dhonë, si e mirë, ose si e dobishme, ose si konstruktive, edhe gjatë tyre ditëve. Nëse mashkulli është gjënë të tash këtë rast. Njëtë, për shembull, te mashkulli është ndryshe situata, në kuptimin që mashkulli gjënë bloku nuk është e caktuar me kohë, domthonë në moment që bëhet gjënë, ai mund të pastrohet dhe namazet duhet i falë kohë dhe do me pastrimin e tij sepse pastrimi është dorën e tij që themi na. A cikli, jo, cikli është i kufizuar, dihet domthonë se ajo është përcaktimi i Zotit, domthonë për gjinin femrorë, ajo është e shërumë me nërësit mjekësore, pas edhe më dhonë, se ndohë ajo, faktisht pasimi mitë, se elemente janë shumë dobishme për femën.
E këtu te moshkulli është donë ti dhe pastrohet do matër për bogjën, mund pastrohet do më thonë me ujë ose s'ka ujë, pas mund të përdor ujën me të imum, dhe obligimet nuk ka të drejtë ti lënë obligimet të është gjënë. Dhe pra që këtë mund nuk mund të krasot kësë situatë, por si të bogjën pastrohet dhe vazhdojnë me namaz, vazhdojnë me Koran, vazhdojnë me dhikr, vazhdojnë me këtë punë tjera. Po njëtë punë tjera, nëse të azonë për shemë lavdhën është gjënë, një kohë që s'ka namaz për momentin, edhe desa të lavdhën duhet kohë, mund bënë këtë të veprat e mire që i përmena, edhe pse është gjënë. Domthonë thash një leximi i Kuranit është çështë diskutabile edhe për gjënubin, a lejohet as lejohet mes juristëve islam, edhe nuk kemi nevojë të hymati, po ka shumë vepra të mira që mund t'i bënë edhe pse është ai ndalgjenti. Pyetja tjetër thotë ku është argumenti se Kurani kur nuk është ndryshuar. Në fakti domthonë se na brez pas brezi, për shembull Kurani që i ndamë nga brezi i kaluar, është njëjtë më që kemi na sot. Ata që kanë marrë nga brezi i kaluar, se po të kishte ndonjë ndryshim do ta theksonin. E para e dyta, dërshkrimet që mbahen muzeje, dhe më thonë, e Musafit Osmanit, radiallahu anhu, etjera, të regojnë se nuk ka ndryshim, dhe më kemi edhe fakte konkrete, edhe fakte, dhe më thonë, historike që është bartë Kurani, dhe më thonë, edhe të gjitha transmitimi që të regojnë për lezimin e sureve të Kurani, për sahave të caktum, dhe më thonë, vjen se është e njëta ma që lezim na, sot, edhe kjo është dëshmi, tu ka konsenzus në botën islame, dhe më thonë, askush për muslimanve, askush për muslimanve nuk thot se ki Kur'an që kemi sot dalon për ti Kur'an që ka qenë kohën e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ky konsenzus është një prej argumenteve, po e themi argumentet konkrete që kemi mustafet e vjetra që gjenden për muzeja dhe kjo që Xhobres që ka marr Kur'anin nga brezi i kaluar, ka thonë ej pas ka ndryshim kjo punë. Po do e ka konfirmuar edhe ka vazhduar deri në ditën e sotme. Sa ateistat kur debatojnë shpesh e përdorin kupedinë që Kurani është ndryshuar. Çish kjo beson se ka. Jo, po kjo është ai mohabet se na kur flasin për shenjtëri, të gjithë njerëzit e mençur e dinë se shenjtëria ruhet me një seriozitet shumë të madh, me një sinqeritet shumë të madh. Edhe po të kishte dallim, për shembull ajo që na e morim nga brezi i kaluar, edhe 1 mm që themi na do të reagonishte se është punë për shenjtëri. Pasi s'ka lagjime që tregon se domoshta ka qenë e njëjta. Plus asaj thash, domund kemi na fakte historike, kemi dokumente të mbetura në Kur'anin e vjetër, që ato tregojnë se është e njëjta pjesa deri sot. Pastaj do dietarët që është dëshmuesi një ditë tyve, për shembull, ti e din sigurisht që një ditë hadithit, nëse ka po dikend se është duke gënjy kafshën, e thirr për shembull ti dhon ushqim, rrish dora ti ka qenë boshe, s'ka marr hadithin mbi ti, jo më Kur'anin. Kështu që një dietar kaq preciz në sinqeritetin ose vërtetësinë e njerëzve, si ka mundësi ta me Kur'anin për çdo kujt. Kështu që domun është akuzë, nëse njerëzit kanë herë nisën për vetvetes, ai tu nis për vetes vetë ateisti sa i rren, për shembull, për nevojat e veta, kujtë në që edhe këtë tjetë rajnë. Jo, ka njëzit që japin jetën e vetën nuk rajnë. E rizikojnë jetën e vetën nuk rajnë. Pse ka parim, të shenjë, do më dhëmë me qenë, me thonë vërtetën, edhe nëse është në damë të ti. E pse aji, do më dhëmë rajnë për të thonat e veta, kujtë në që këtë botë të rajnë, kjo nuk mundet me qenë argument, do më thonë kundra muslimanve, ose të akuzonë ata se do të kanë leju me rajnë edhe për fjarën. Zotë, se për fundit, edhe kërstimet, hynore janë të mëdha, dhe atyre do më thonë që marrin guximin me shpif mbi Zotin. Se fundi fundit, kjo është veprim shumë i ligë që tenton të cenon shenjtërinë e Zotit, dhe Zoti nuk e lënë gjë të tillë, domethënë, padyshim edhe çdo që ka pas orvajtje për të kriju manipulime, do me Kur'anin atë janë demaskuar edhe normalisht ata që kanë marrë këtë guxim janë dëshku historikisht. Hyrja tjetër thot, a nuk thrat Islamin në ndonë, kur në moshën 7 vjeçore thot, rreth një fëmijë që nuk falin namaz. Nuk është saktë, jo 7 vjeçare, domun pejgamberi sallallahu alaihi wasallam thotë, pse janë fëmijëve namazin kur kanë 7 vjet. Dhe nëse ka nevojë domthon të përdoret ndëshkimi si masë edukative, kur ti bën 10 vjet, e sfalet e përdor. Fatkeqësisht njerëzit janë mes dy ekstremeve. Edhe mesme është e artë. Mes atyre që janë kundër çdo dhune verbalisht, a realisht e përdori gjitha që i për mundësia. Për shemë sot përëndimi, përgjësi. Kletë kundër dhunës, ndaj grave, ndaj kafshëve, ndaj fëmijëve, a realisht ata i kanë armatat matë sofistiku me mbotë. Aja arma nuklearët, qëka është, a dhunë është, a është buka jene. Aja është masë dhe dhënshme. Që të dhëtë shtetit e mëllatë botë, se manifestojnë forcën e vetë, në përmes armëve që i ka dhe numrit të madh kushtarëve. Pse ai s'po bën shtetin e vet pa ushtri? Që vazhdimisht e flet, domethënë se kundër dhunës së kështu me radhë. Bile unë kujtoj shumë mirë para disa viteve, një mik i joni ishte në një seminar
të pedagogëve që është majtur në Maqedoni, për Evropë kishin ardhur punë në zhvillimit të arsimit. Edhe ata vetë kanë konstatuar se përdorimi i masave ndëshkuese në shkollë është vepër i natyrshëm. Nuk mund të kategorizohet si përdorimi i dhunës, për shembull, nëse nxënësin mësuesi ja ngrej veshin ose e rre kur ai mëson ose kur ai tregon rebel ose i natyrshëm, edhe prish rendin, domethën shtëpiak shkollës. Pse thot arsyetimi? Edhe kjo arsyetim është shumë i natyrshëm dhe pra do të përdori jo vetëm argumentet fetare, sepse ata që paraqesin kësi dilema, domethën nuk i pranojnë argumentet fetare si argument, sepse ne na mjaftojnë argumentet fetare. Fëmia si fëmijë, të gjithë na kena vrejtë në shtëpi. Kur e vesti koftorin në shtëpi, edhe është i nxehtë, na të mëdhejt nuk e afrohemi shumë, sepse ose digjemi, ose i djegim rrobat. Mirë po fëmija i vogël, çka bën? Puna e parë që bën mundohet ta preke. Edhe na çka themi, jo, mos e prek. Edhe ndali, mirë po kureshtja e madhe e fëmijës insiston, sidomos kur e ndalti, insiston deri kur derisa e preku koftorin edhe u djeg. Kur u djeg, u largu. Edhe fillon me qanë, normalisht ose i bëhet flusk, i djeget dikur ose nuk i djeget, mirë po qanë edhe tash kur i thotë preke, që ndodhë për fëmijës nuk e prek. Pra që ka ndodhë i këtë rast? Djegja që ja bëri koftori i fëmijës e edukoj, e arcimoj atë e para, pas e edukoj që nuk ban të luet me zjarë, pëse zjarë me djeg. Ishte përdorimi i dhunës së djegjes që e përdori zjarë mi këtë rast, dhe fëmijës për ta kuptu fëmija praktikisht se zban me luet me zjarë, se teoretikisht nuk u bindke. Ti thu mos e djeg, mos e zban, mos e rrezik, mos e gjigji. Për shembull, mirë po jo, ai don. Dhe ata kur ta prek, edhe djegit nalet. Kështu është puna e fëmijëve. Do të përdoren këto masa për ta bindur, sa teoretikisht nuk bindet sepse zhvillimi mental i tij është akoma në fazë që nuk i percepton prapa vjet asaj që ti i flet. E kupton fjalën, po se kupton përmbajtjen, se kupton rezultatin e atij veprimit. Është që kanë herë duhet praktikisht më ia tregu, edhe kjo është përdor pedagogjike, domthonë shkollat tona të fillore është përdor, kalojmë edhe përdor Allah sot. Problemi është pse këta domthonë vetëm kur është pyetja Islami e bëjnë kontestuese dhe mundohen që domthonë ta paraqesin si përdorim dhunën ndaj fëmijës, do të përdorimin e masave ndëshkuese ndaj fëmijës. Dhe zakonisht do të kjo është si rrethon e cila vjen si përjashtim për fëmijët caktuar, se nëse prindi punon me fëmijët, sikurse arsimtari me fëmijët në shkollë edhe për shembull ndimi nxënësve që i ka shkolla, janë 7 8 ose 10 15 problematike edhe ndaj tyre përdor drejtori ose kryesori i klasës, arsimtari i caktuar, do ndoshta edhe dënimin me rrahje të duarve normalisht për shembull atë, si zakonisht me ato vizorat e mëlloja që i rrahen ose ndaj masit të ndëshkuese, ama do 97% tjerë të fëmijëve ose 98% mbeten pa ndëshkuar. Edhe këto te puna e namazit, zakonisht ajo flet për raste që nëse ai smer vesh në asnjë gjuhë, do mund të i flet, e këshillon, e merr me veti, i jep lëson dëshirat edhe pastaj tregon se kjo është obligim dhe Zotit që t'i ka kriju, t'i ka dhënë këto. Dhe e përdor si mazë dëshkuese thjesht për me kry, jo për me dënuar dhe me lëndu. Atë andaj do të në këtë formë kur kuptohet atë të gjitha këto paragjykime që tentojnë të krijojnë mbi këtë hadith, mbi poshtë do mund të kuptohet se kjo është vepër i natyrshëm edhe normal. A lejohet Kur'anin ta puthë? Po, nuk prish punë. Nuk është sunet të puthet Kurani, sesa ka bëu pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ose sahabët, por nuk prish punë, domethënë nëse don me të dëshmosh domethënë respekt edhe dashuri që ke domethënë ndaj këtij librit të Zotit. Është një vepër që nëse e bën nuk prish punë, po jo që nëse dikush nuk e bën, mendohet se ai kalon mangut ndonjë vepër të mirë. Sepse telefoni i Zotit nuk ka ndonjë argument që na inkurajon ose na nxit neve ta puthim Kur'anin, pa ajo që është më rëndësi, më shumë se sa me puth kopërtirën e Kur'anit, ose fletet ku shkuat Kur'ani, të jetojmë na me Kur'anin. Ta praktikojmë atë njëtën tonë, edhe të jetë udhërëfyësi, dhe të jetë sonë. Kjo është më mërënësi. Pas të kjo nëse bërë, nuk prish punë të një herat. A lejo të aputim Kur'anin dhe të qesën fotografinë një stajat? Masi lejo të bësh, nuk prish punë të publikosh. Nësa është qëllimi për inkurajim, për motivim, sepse rëthana dalën, shembol një djali, rrethin e vetë për shumë në Instagram ose në Twitter ose në Facebook i ka miqë do më dhënë jo aqë fetarë edhe me këtë veprim ose me këtë foto ndoshta për shumë kryon një loj lidhje ose ndër lidhje me këtë imash, këtë fotografi që paraqet
do ndërlidhjen ndijen e tyre ose ndërdijen e tyre, edhe Kurani ose refyesi jon, ilaçi i shpirtit ton, nevoja për testën, nuk prish punë, nëse ka këtë prapavisi mesazh. Ama thjesht për ta paraqitur vetëm si njëri devotshëm ose njëri fetar, veç me kash kësi mjafton sigurisht. Sepse veprat janë dëshmitar i fetarizmit ton, jo momentet e caktuara që bëhen me qëllim të reklamës. Ata mund të jenë mashtrues, e jo për ta përshkruar realitetin ashtu sikur se është. Ai që bën zina mund të hyjë në xhenet? Të gjithë njerëzit që bëjnë mëkate dhe pendohen sinqerisht për mëkateve të mëdha, hyjnë në xhenet. Sepse mëkatari, çfarëdo koftë mëkati që bën dhe pendohet për ti, sinqerisht ai do thotë i fshinjet atij ai mëkat. Sikur se ka në hadith për pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, al-islamu yajibu ma qablahu wa ta'ibu min adhambi kama la dhanba la. Islami kur hyn në islam i azgjeson mëkatet e kaluara dhe do të pendimi gjithashtu ai që pendon nga një mëkat është sikur ai që s'ka bërë mëkatin. Inna al-basaid al-mushtimi ve pravet mira gjithashtu i azgjeson edhe gjurmët e gjunave, madje pendimi i sinqert ndihmon njeriu që ti zëvendëson ato mëkate në vepra të mira, ti shëndon në vepra të mira. Kështu që ka mundësi çdo secili mëkatar që ka bërë mëkate të mëdha, për tyre është edhe zinaja, edhe më falni, dhe është penduar sinqerisht, ai mund të jetë banor i xhenet pa kurrë fare problemi, sepse pendimi ja azgjeson mëkatet edhe e bën të pastër për tyre dhe e bën meritor për të qenë banor i xhenet. Algoritmet zëna nëse ka marrëdhënie seksuale me një jo besimtar. Nuk ka lidhje, domethënë, zinaja në kuptimin fetar është çdo marrëdhënie intime mes një mashkullit dhe një femrës jashtë kurore. Do të kur themi marrëdhënie intime, do të marrëdhënien me plot kuptimin e fjalës marrëdhënie intime. Do të aktin seksual që e bën një mashkull me një femër. Kjo është zina. Dhe kur njeriu e bën këtë akt, domethënë, pa marrë parasysh, është i martuar, është beqar me gjinin tjetër jashtë akurore, është zina. Dhe ai është mëkat, domethënë, i cili pa u penduar nuk falet. Dhe ka ndëshkim fetar për të, dhe kështu një njeriu i mençur besimtari, qoftë mashkull apo femër, duhet të rinë larg kësaj pune, siç na udhëzon Allahu xhelal, la taqrabu zina, mos ju afroni zina, sepse është gjë e shëmtuar dhe rrugë e keqe, pasi çka domethënë qëndrimi afër këtij mëkati e ke të vështirë pastaj ta mbrosh vetveten. Veç rahmeti i Allahut është ai i cili mundet më ndrojë se po ndryshe do mundësi afrohesh këtij mëkatit me përkthele, me paraloj që quhet, domethënë me ndej intime ose me ndej të vetmimit e kështu me radhë, mundet me sill derse gabimat pra që i mençuri dhe e mençur është ajo që i rrin larg kësaj punës dhe rruhet dhe me çdo kusht e mbron derën e vet dhe normalisht fiton kënaqësinë Allahut subhanahu wa taala. Pyetja tjetër thotë kam një mendim të avras një njerëz, çfarë këshillon? Fatkeqësisht është mirim kur njerëzit e rrisin, sidomos vinë në këtë lloj stadiumi të mendimit, do i mbushet mendja për të vrarë. Edhe pse muslimanit të devotshëm pa marrë parë çka i ndodh në jetë, asnjë nuk duhet të shpëton mendja për të marrë guximin të vret dikën ose të merr jetën diku tjetër. Pasi që fetarisht vrasja e dikujt, me merit ose pa merit, është për mëkateve të mëdha. Andaj, në asnjë argument fetar, nuk lihet dera qelë për të vrarë dikën, edhe nëse e meriton e vrasjen. Po kjo pun i kthehet institucionit shtetënor. Pasi që nëse lam në çështjen e vrasjes të lirë për individ, ajo bëhet kaos, edhe bëhet ajo që ndodh me ngujime në Shqipërinë e Veriut, për shembull, si zbatimi i ligjit kanunit. Ku ata do mund e marrë të drejtën e ekzekutimit të atij që mendojnë ata se u ka bërë dëm, edhe kjo pasi shkon zinxhir domthon pa fund. Fetarisht do thotë, shikoni çfarë thotë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Ai që ndihmon vrasjen e dikujt me gjysëm fjalë do të merr hisën mëkatin e vrasjes. Ose për shembull dedhë gjakut një besimtar po vajshëm është më e madhe te Allahu se shembja e qapës. Ose hadithi ku thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam se do thot kabili i cili e vrau vllahun e vet do të ketë hisën çdo vrasje që ndodh pasi ditën e gjykimit. Për më tregu domthonë se Allahu Kur'an që thot që ndalon domthonë vrasjen dhe thot kush e vret një besimtar domthonë me qëllim pa të drejtë e ka dënim dëshkim xhehenemin
ku mbetet domethënë një kohë të gjatë. Këto tregojnë se domthonë vrasja është mëkat shumë i madh dhe se një muslimani do thotë let i dhnohet sa ti dhnohet, let dëmtohet sa dëmtohet, ku nuk duhet të shkon mendja me e vra. Domthonë duhet të përdor mekanizmat juridike ligjore që janë të lajmëron domthonë rastin policisë, kërkon ndihmë domthonë prej shtetit nëse dikush i ka bërë padrejti. Dhe funi fundit, nëse edhe shteti ja kthen shpinën ose ndihmon këtë rast kriminalin, i mbështesh Allahut të gjallë. Dhe thjesht i bindun se çdo kush që ja ka lënë këtë çështje Allahut, Allahu i madhërisëm e ka marr hakun e tij në formën më të mirë. Andaj rastësisht neve na thon Allahu në Kur'an të themi kur kemi ballafaqim me vështirësi hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Na mjafton Allahu sa mbështetës i mirë që është ai. Edhe çdo kush që e thot këtë fjalë, Allahu ka me tan ka për ta nxjerr nga ajo vështirësi. Dhe ka për të hakmar dhe e di që i banë dhamë ati, si kurse u hakmar dhe Ibrahimit a.s. ose dhe Muhammedit s.a.s. për balë armiqve që të ndonin të djegnin Ibrahimit a.s. apo të vritin Muhammedit s.a.s. Dhe duhet a njeri mësë vepron, shumë është më nësi mësë vepron në momentin hidrimit e ti. Se çdo vendim që e merë gjatë hidrimit e ti, 100% ka me qeni gabum. Dhe keq ardhja dhe pendimi i ti nga këtë ka që shumë ma i mathësa, gzimi me hakmarin që e bën momentin kura e vendos të hakmiret gjatë i dhërimit të ti. Dhe njëra prej formave për ta mbrojt vetë vetën nga hapat e gabuar është që ai momentin kërë është i dhërum, kërë e shion i dhërin e zulumit ose padrejtis që e kambo, mës vendos asgjë, për të hesht. Pra të ftohet, pas sa i mërë vendime. E dyta është konsultohet me njerës të ditur dhe njerës të menqur. Dhe pa konsultimin mës merë hapa. E treta është të mendon fundin, për shembull ka bot dam, e vrave, pas të qka, do të futesh në burg, ose do të aratisesh, se mundesh të pas të të rishë rahatë, si kështë qenë. Andaj, qka fitove? I lahe fmit nëse je i martu, për shembull pa prind, ose i lahe prind pa fmit nëse je beqar. Shqe do më nuk realizove asgjë për asaj. Ndoshta për momentin e gëzove zemrën tonë, mirë po a i gëzim, disa sekundesh, pasaj në më dhe vojtja shumë i gjatë. Dhe përkat shak, është këshillë dhe më dhonë shumë e sinqertë edhe insistuar se që çka do që të vjen në mendje, mos e vepron në të moment. Prit, ftohu njëre, konsultohu ata që din, mendoj e fundin, pasaj vepro. Edhe gjëve për që jemi bo pasaj, duke i pasë përsi të këshillë, kam që shumë ma i dobeshë kësa vendimi që e merë në momentin e hidërimit edhe flakës që e kinë shpirt prej padresi ose dami që të ka bo dikosh. Nëse nuk e falin namaz qëllimisht, si duhet të pendohen? Falja namazit është shtylla e islamit. Dhe se nuk perceptohet muslimani pa namaz. Dhe për këtë shkak në histori islame, nuk ka rast të individit, në histori islame të mund në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, që dikush të shfalë. Ma dje dhe munafikët e njohur për dyftirësinë e tyre, dhe ata janë falë. Për Allah, ku e përshkuan, dhe më dhonë, dyftyrëshin, thot, o i dha kamu i le salati, kamu kusala. Se ata edhe kur qonë të falen, qonë me dembeli, ama s'ka rast që s'është falë. Asë një rast, histori islamën, në kone e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam, nuk mund shumë dhe që ka qenë musliman dhe s'është falë. S'ka. Bila a që ishte i sëmur, me sëmurje të randu, u thonë të bive, ose afërmëve, merëm një kra, ose kapëm një për kra, edhe më qonë një gjami. Sepse do mund, mos dalja në gjami ishte shenjë dyftirëshit, e mos falja dhe mos ka qenë e njohur kjo. Bile, Abdullah ibn Umme Mektumi, i verbër, dhe që ishte muezin, kërkoj leje për pejgamberit në të falit shtëpi. Sepse rruga mes shtëpis ti dhe gjamis kishte pengesa. Tha, ndëgjon e zonin, tha po, përgjigjo e zonin. Që do mund, kështu ka qenë konceptimi namazit në jetën e muslimanve të parë, kone pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Që do të është e pa konceptume, fetarisht, një muslimat mos falet. Dukë shka muslimat dhe nërë, shumica janë që është të janë sëtë. Një gjëmoj e falë, ose një bajdan e falë. Ashtu është sëtë, a më kjo është gabim. Edhe na du të korrigjim këtë gabim, pa tjetër. Duke dhonë këshila, duke sugjeru, duke i marë me veti njëzit, duke i eduku në namaz, se fundi të më dhonë, për 24 orëve, një orë e ki obligimi e falë 5 kote namazit. Edhe ajo është logikisht, edhe fizikisht shumë e realizushme, nuk është e vështirë realizohet. Si të qoftë, do të kjo është, do mund, për të kuptuar rëndësinë që ka namazi. Ose se ka në hadith e sa të ima du të din, namazi shtyllë e fesë, me në hede ma, kush e shem këtë shtyllë, e ka shem
fen, fetarizmi ti është shumë kritik. Nëse kalon dikush namazin, duhet pendohet sinqerisht edhe ta fal, vazhdon ta fal, mos tani nëse kalon për shemb namazin me qëllim, duhet pendohet pra që kalon, edhe ta vendos më mos i kthehet aty mëkati, edhe vazhdon me namaz i rregullt. Vetëm kështu domethënë ka mundësi të pendohet, ndryshe nuk ka. Normalisht ka edhe rregulla tjera, pa të vlen për shemb situata ku ka pushtet islam dhe pushtet islam atë i zbaton ato rregulla. Po gjenet tonë është veç të pendohet dhe ta vendos mos ta përsërit këtë mëkat. Nëse përsërit shpesh, do të tregon kjo labilitetin e tij dhe kjo ja cenon skajshmërisht imanin. Edhe mund të diskutohet pastaj a ka as ka iman ai njeri i cili është aq labil për namazin. Na lutim Allahun e madh që ta udhëzon popullin e tij dhe ta ngrit respektin e tyre ndaj namazit dhe ta bën si prekupimin kryesor mas shahadetit kujdesin për namazin. A do thotë kjo që ai që falës bën mëkate të tjera? Nuk do të thonë. Ama nëse ti bën mëkate të tjera, s'pa ku mos e bën mëkatin e mos faljes. Edukoj vetëm namaz. E pas e namazi dan ngadal ka me të edukuar dhe largohet prej veseve të tjera. Ama ai që ka këtë të mirat, as ka namaz, ai ka një të keqë shumë të madhe që ja shem ato të mira. Pa ai që ka shumë qija, e ka namaz, e ka një të mirë të madhe që e ndihmon me i shem ato të këqija që ka bu. Kjo është matematika e Kur'anit edhe sunetit për nga meri së Allah shumë dhe qëndimit ulemave ka shumë namazit. Kush e ka qartë këtë matematik, e din pas të me vlerësua dhe din më kujdes për namaz. Kjo matematikë që ju ka përmeni shpeshtë të popullin, unë thot, që e po falë namaz dhe ta në të qijet për i ban. E kuptojë në prate dhe e thash, sepse di unë e këtë fjarë që përdorët njerëzit, mi përna e themi, falu, falu, bëjmë verba të fja, falu, po shka, shtoje sinceritetin namaz, shtoje korekcin namaz, bëjmë namazin jo për s'ju e faqe për zëtë, su në thash, edhe në kone Muhammed, ale sa më dyftirsh, me dyftirsh si besimit, është falë. Pa e se amneson të Zoti. Mi për nëse e falë asin që edhe ki muslimoni që nuk është dyftyrsh, po thjesht ma nuk e kuptu dhe shta thelsin e namazit, qëllimin e namazit, ndikimin e namazit, aty du një botë qartë se kjo namaz nuk është vesh veprim fizik, po ka dhe thelsi shpirtnore kanë te, ka thelsi psikikën te. Edhe ta është e këshilojmë na se si ta kupton si është ma më smiti namaz. E pas taj namaz ka me ndiku e në korrigjimin e gabimeve, sepse Allahu thotë ku inna salate, tenha anil fahsha i vel munker, sepse namazi largon nga punët e liga dhe punët i morale. Largon. Do të gjithë koha që ajë namaz ka me largun njëri unë nga ajë punë e ligë. Ama nëse ajë nuk falet hiq, nuk ka garantë se ka me vazhdu punët mira ose ka me praktisë punët e këqia. Kështu që përsëri në themi, ma mirë falu, se sa në më thonë mos të falesh. Ajë që falet dhe bën punët liga, dhe namazi ka mësim ja shly punët e liga nëse ka të sinqert. Ajë që s'falet dhe bën punët mira, gabimi mos falës është aq i madh që ka mundësi më shem ato të mira. Andaj njeri më i mirë i cili është nuk është ai që për shembull se zakonisht e bën klasim i cili është më i mirë. Ai që sfalet e bën punë të mira apo ai që falet e bën punë të këqija. Na themi më i mirë është ai që falet dhe bën punë të mira. Kjo më i miri. Po pastaj domthonë namazi është një vepër e madhe e cila ndihmon ti me ishli punë të liga dhe duhet të kujdes për namazin dhe duhet të respektuar dhe ngrit mendjen tonë, zemrën tonë edhe në jetën tonë namazin. Pyetja tjetër është cili është dallimi mes selefive dhe hanefive. Këto emërtime, të cilat njëherë është emërtim gjeneral i një epoke historike dhe një metodologjie të kuptimit të fesë, tjetra është domthonë e një prej ndjekësve të një prej imamëve të mëdhej të historisë islame. Shpesh herë mes tyre s'ka dallime, flas në aspektin akademik edhe teorik. Realisht mund të ketë dallime në praktikë. Por dallimet praktik janë sekondare për ballë, domethënë pajtimit që janë domethënë në botën e metodologjisë ose në botën e mënyrës së argumentimit edhe perceptimit të argumenteve fetare. Selefizëm quhet domethënë djegja e tre brezave të parë të Islamit në mënyrën e perceptimit të fesë. Argumenteve, burimeve, argumenteve dhe zbatimit. Hanefi i thuhet secilit ndjekës të mëdhëbit të Imam Abu Hanifës rahimullahu ta'ala, i cili ka qenë pjesë e këtyre tre brezave të parë të artë islamit. Dhe se botë kuptimi i tij, qoftë në aspektin dogmatik apo ideologjik, qoftë në aspektin jurisprudencës ka qenë njëjtë, përfshirë argumente dhe në fakte. Dhe kështu që ajo është pjesë e këtij domosdoshmë grumbullit të madh që quhet selefizëm ose selefosali, tre brezat e artë islamit, sipas
kuptimit të të cilëve duhet perceptuar argumentet fetare. Dhe kjo që do nuk ka ndeshje të drejtë për drejti, edhe pse praktikisht domodin sot vërejnë domodin dallimin në format namazit ose dallimin në gjëra të jurisprudencës, por cilat nuk janë dallime në botën e dogmatikës. Edhe kjo është më mbarësisë, në fund i fundit gjithë historia islame një dallimin mendimin në botën e jurisprudencës fikut, po do të insiston domodin që ehli sunneti që janë boshti i islamit sot mos ketë dallime esenciale në sferën e dogmatikës ose akademologjisë. Edhe kjo është qartë, edhe kjo që domthon ai dallim është i vogël, sekondar përballë asaj që pajtohen domthon ose është Imam Buhariu vallë njëri prej pishtarëve ose njëri prej llamave ndriçuese ose njëri prej ulemave që e përbën atë epokë të artë e islamit që quhet selef osali, brezi sahabeve, i tabiinve dhe i etbau tabiinve. Dhe historia islame do të dëshmon diturinë e tij dhe pozitën e lartë që ka pasur në mesin e dietarëve musliman në kohën e tij dhe më pas pasaj. Pyetja tjetër dhe fundit ndoshta për këtë emision është pse temat me gjend çka e ka janë shumë të shikuara. Po se njeriu është kurioztar ta din atë që nuk e shef, atë që nuk e ndjen. Dhe pastaj kur shef se të sëmurët prej goditjeve nga gjinët apo magjia ka një pozitë shumë të vështirë, atër mundohet të din sa më mirë atë botë që të ruhet për asaj botë, ose din se si cilët pastaj nëse ndodhë, dhe më thonë që dikush prej antarët familjës sa i vetë godit me një loj smundjet të tjilë. Thjesht, me ndëse kjo është elementi bazik, dhe ose njëzit kanë dëshirë të din për një botë që nuk e shohin, për një botë që kanë pak material të lezojnë për saj. Edhe kjo është e vërtetë, për shumë në shpeshe në mabet dhe të lira, flasin për tema ndryshme, kur fillon mabet i për botën e gjinave, 5 saat, 6 saat, kalojnë si 5 minuta ose 10 minuta. Njerëzit me një vëmendje ekstra të lartë, me një kurresh që shumë të madhe, interesohen, pyesin, domthonë kanë probleme shumë të ndihme me këtë temë, sepse u mungon informata dhe dituria. Por shumë ai spyt për futbollin, sot kur kushtet spyt kam, sepse ke të din këtë temë, domthonë sa të bombardohet me informata me futbollin nga 5 anë, jo 4 anë. Kurse për këtë botë jo, s'ka informata, andaj do të kurreshja për ta ditë sa më shumë këtë botë, ishte njerëz më interesuar dhe më pyet sa shumë. Ajo që neve mendoj se është shumë rëndësishme ditë është mënyra se si të mbrohemi prej sulmeve të tyre. Sikurse është abdesi, sikurse është namazi, sikurse është dhikri, sikurse është leximi i Kuranit, sikurse është domethënë veprimi i veprave të mira, largimi nga mëkatet. Këto janë forma që ne duhet të dim se me to mbrohemi nga xhinet e këqija, kuptimin domethënë ata që janë jo besimtar ose që janë kriminal, sepse edhe gjinë dan besimtar dhe jo besimtar, të mirë dhe të këqij. Besimtarët dhe të mirët nuk bëjnë dan, kurse të këqijt edhe jo besimtarët mund të dëmtojnë, mund të mirët edhe me magji, mund të ndihmojnë edhe magjistarët dhe këto tyve do të mbrohesh, andaj kemi nasurën Felek, surën Nas, që neve na mëson Kurani fisnik të themi ato dhe të mbrohemi me to prej ngacmimeve që mund të na bëjnë ato krijesa. Së fundi fundit ajo që është shumë rëndësishme me ditë është se ato janë më dopta se njeriu. Njeriu është më i fortë se ata. Mirë, po çka ndodh? Kur ti psiqikisht bie në disfat përballë tyre, atëra e merr guximin edhe me gëzim të madh sulmon. Ama kur ti e din se si besimtar me imanin tan dhe veprat e mira i jenë në avantazh ndaj tij dhe ti je triumfues ndaj tij, atëherë s'ka mundësi më të bëkosh. Për shembull, thot pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, thot besimtari bismillah, gjini sa që është i madh zvoglohet bota tani krijes e vogël, se një bubres të tokë. Për shembull, një bismillah joti, bot, do mund atë e zvoglën. Ose një bismillah joti që kur zhveshesh ti, bën perde mes teje dhe atje, nuk mund shef avretin tan. Për shembull, këto janë argumente fetare që tregon pejgamberi sallallahu alajhi wasallam. Dhe kësi raste do mundon, kur e ditë këto punë të thuaj, kush është ai, do mund, s'mund të më bë kurxhon do mund besimtar. Mirë, po kur është besimtar i devotshëm, i mbështetur në Allahun Xhelal dhe kujdeset për adhurimet. Ama ai që pastaj e zhyt mëkate, zhyn gjërat pista, nuk ka abdes, nuk ka gusëll, nuk ka pse. Edhe në masha është shumë i vogël pas e për atë gjinë dhe ai mund të asurimon kur donë ai edhe si donë ai. Më që përndere që ishte pjesë e emisionit, shpresoj që laikët më snangucin se shpesh më në thojnë ju fetar për gjithë shka po këfojnë, ndesh për gjinë, ndesh për abdes. E dhe puna e gjinave dhe abdes janë pjesë e fesë. Ta më puna dhe këto dhe më thonë më në nalë këtë punë me forë. Po, gjithë cili hoqë i ka dy pjesë profilit vetë. Një është pjesa profesionale, që është teologjia, se feja, dhe gjithë është pjesa, dhe më thonë, e qytetarit.
Tash temat fetare i flasim nga këndi profesional. Këtu ne domthon na thrasim të gjithë që ata që janë profesionistë të flasin, mos flasë secili për këtë punë. Dhe është pjesa e jetës së përditshme, jetës sociale, ku atë flasim si qytetar i shprehim opinionet tona, që mund të jenë qëllume, mund të jenë gabuar, ka hapësirë për debat. Dhe nga ky aspekt atë neve na del që flasim për shembull edhe për këtë punë, për këtë punë. Sigurisht shembull një profesor i matematikës merë një intervjiz një gazetarë me fletë për gjendjen politike në Kosovë. A ka drejt apo s'ka drejt? Kur kush e konteston? Pse me kontestu një hoqës për shumë dhe me umar me qështje sociale, kur a i fletë nga këtë ndëshimi ti, opinioni ti, domo, është kultura e ti, diturje ti, qëndrice edhe ajo është figurë publike, rrëdhë me njerës, me informata, thithë dhe më dhonë informata nga realitetin. Kjo një loj, ka një feedback që e thua dhe më dhonë të informatave që vinë nga njerëzit se si e percepën atë realitetin. Dhe për këtë asaj ndërton një opinion vetin edhe e shprek. Funi fundit, ai nuk e imponon mendimin e vet, as nuk e insiston që ai të udhëfyes për njerëz, thjesht shpreh opinion. Nëse ka dikush opinion më të mirë, atë shpreh edhe thjesht sikurse e kemi thonë na persona shumë herë, jemi të gatshëm për këto opinion dhe bisedojmë me debatu sepse nuk janë këto qëndrime hyjnore fetare, thjesht janë opinionet ne debaton, normalisht debati i filtron ato dhe nxjerr më të mirin, sheshtë më dobishme për popullin. Domethënë që nuk besoj që ka këtu hapësirë domethënë për të pas sillur reagimesh. Me këto fjalë pra e përfundojmë këtë emision. Të nderuar shikues, emisionin pra siç e sekëm edhe në fillim mund ta shikoni në kanalin zyrtar në YouTube Audio Nord ku janë videot e Audio Nord dhe ky material. Këto ishin pyetjet e përgatitura për sot. Shpresojmë edhe javën e ardhshme dhe muajt në vim të përgjigjemi pyetjeve tuaja. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.